kush e meriton të fitojë? Unë jam mësusja nga Kamenica. Përshëndetje mësuse, po. Përshëndetje, ju përshëndes shumë. Jeni shumë të mira, moti s'kom fol. Faleminderit. Fitoren e, e meriton Gjesti. I vetmi banor që ka jetuar e që ka banu 6 muj ditë. S'e di a i kanë, a i kanë s'pe di njerëzit që i kanë kalu këta rekordet. Po e dashur, po në Shqipëri nuk duhet t'i llogariset koha që ka kalu në Big Brother të Kosovës. Po tanë bota pe shef ekranin, tanë bota pe shef. E, Gjesti e meriton fitoren e plotë. E përshëndes dhe inshallah gëzohet edhe inshallah fiton. Mm -hmm. Se mos u pas kon Gjesti, Shqipëria pat me flejt, na patën me mbyll atë kanal. Ja dha shikueshmërinë, ja dha ndjeshmërinë, ja dha gjitha të mirat ja dha. Mm -hmm. Po e kanë bulizu shumë, e kanë maltretu shumë, po ky s'ka dalë pi vetit. Ky limitet s'i ka kaluar. Ky vllaun e madh e kam dëgjuar, që i ka thonë Duhet me përgëzu për durimin, po thua ti. Për durimin, po, për durimin. Mirë, mirë, e dashur, faleminderit shumë.